Se në zemrën tënde s'keme shira s'pa Më the se jam të bor Por t'i vses me shkrive Prisht në më qëria I dovshin këtë këshia të botës Mure amë njëra bilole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 l
Anatolit, Ramush Haradinaj, Fatmir Limajt, Albin Kurtit. Unë këtë kongë o du me këndue, ja Vlanovicit me ja kushtue. Unë qytetarve të Kosovës ju uroj nga zemra vit me plot shkreca, e shpresa. Rehiteli, Sharkisi me knu hot me Selmani Kadris, pushte ma dhe i dha servis. Kuta mor maqinën, veç kur t'ja ka njës. Vrë, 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 tash, ka dalë mëre, se s'ka u buh. Po, po, po. Po, të thore, të tajtë nga dihto, sa dihto. Po, të tajtë me timi. Pecalën, pecalën. Të doshur shikus e të rishikus kong për fisnikis molin të vetëvendosjes. Linda Morina, live në prallë me Tupan. Ta më në lufta o kur u kry, e me jetu në Kosovu këthy, e me hashimin o janë boshok, e për një bordin o keq janë bëk. Ani, po pres, shpresa është e fundit që do tës. Ani, po pres, t'kam dhanë fjale besë.